Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Mandalina nga sofra ime. Dhe sot kam përgatitur ëmbëlsirën tradicionale më të thjeshtë në përgatitje dhe me pak përbërës. Nuk e di se si i quani ju, revani apo hasude, por unë do juftoj ta përgatisim bashk sipas mënyrës time. Në një enë dështojmë 2 gota sheqer, 2 gota niseshte. Do vini re që nga fillimi i videos deri në fund unë ka përdorur të njëjtën gotë. Pra, pavarësisht madhësisë, duhet të përdorni të njëjtën gotë për sa i përket masave në mënyrë që t'ju dalë sa më e mirë si kjo që shihni në video. 4 gota ujë. Pasi të kemi shtuar dhe masën e ujit, do ta përziem shumë mirë. Në fillim do duket sikur niseshtea ka ngjitur, por mos u shqetësoni. Përziheni me kujdes derisa ajo të tretet dhe gjithë masa të bëhet e njëtrajtshme. Pasi e kemi përzier shumë mirë, masën do ta lëmë me një anë për të vazhduar më tej me pjesën tjetër të recetës. Do na duhet një tenxhere ose tikan i thellë, varet se çfarë masash do përdorni. Dhe aty do shtojmë një gotë sheqer. Siç e shihni kam përdorur të njëjtën gotë. Sheqerin do ta tresim në zjarr të ngadalt duke e përzier derisa të marrë ngjyrë karamel. Me kujdes duke e përzier në mënyrë që të mos ngjitet dhe të mos digjet, pasi do t'i ik plotësisht shija e vërtet. Pasi ka marrë këtë ngjyrë, sheqeri është gati dhe do shtojmë masën që përgatitëm. Kur të shtoni masën e lëngshme që përgatitëm me niseshte dhe sheqer dhe ujë, duhet të keni pak kujdes pasi mund të ngrihen fullska lart dhe mund t'ju djegin. Pra me kujdes. Do vazhdojmë ta përziejmë në zjarr të ngadalt. Në fillim do ju duket si një recetë e dështuar pasi sheqeri do të karamelizohet ja kështu, por mos u shqetësoni as pak, vazhdoni përgatitjen e recetës, vazhdoni përzierjen në zjarr të ngadalt, pasi dal ngadalt, sheqeri do të tretet, të gjitha ato pjesëzat që do mbeten do të zhduken dhe në fund do ju dal një masë vërtet ashtu si duhet. Pra do vazhdoni përzierjen në zjarr të ngadalt. Pasi ka shkrirë, do shtojmë 100 gram gjalp dhe vanilje. Mund të shtoni një vanilje pluhur ose një lugë çaji vanilje të lëngshme si në rastin tim. Do vazhdojmë përzierjen, siç e shihni, pjesa e madhe e sheqerit të karamelizuar është tretur dhe do shihni që dal ngadal do të arrihet kjo masë që po shihni në video. Dhe në momentin që masa shkëputet nga hena lehtësisht, atëherë është gati, është koha për të shtuar fruta të thata, arra ose bajame. Unë kam zgjedhur 150 gram arra. Do ta përziem derisa arra të përzihen mirë me masën që kemi përgatitur dhe është gati për ta vendosur në tavën e pjekjes. Mund ta konsumoni edhe pa pjekur, por e pjekur merr shije dhe aromë më të mirë. Nuk dua të harroj pa thënë se është kënaqësi për mua të mësoj se nga cili vend i Shqipërisë apo i botës më ndiqni. Nëse dëshironi mund të ma shkruani në koment. Unë tavën e kam lyer me gjalp, kam vendosur masën që përgatita, shiko sa lehtë shkëputet nga tigani, e hapim shumë mirë dhe në sipërfaqe do shtojmë një lugë sheqer. Për ju që jeni i ri në kanalin tim, ju ftoj të hidhni një sy recetave të mia dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar, çdo ditë postohet nga një recetë. Ky është momenti kur shtojmë lugën e sheqerit dhe do ta pjekim në 200 gradë në furrë të parangrohur derisa të jetë gati. Pjekja gjithmonë në varësi të sobës që ju keni. Është një ëmbëlsirë vërtet që mua më kthen pas në kohë, gjyshet tona këtë përgatisnin gjithmonë sepse mbase kushtet e tjera nuk kishin, po të paktën niseshtea ekzistonte dhe me kalimin e kohës kjo recetë u pasurua edhe me fruta të thata si arra dhe bajame. Pas pjekjes do ta lëm të ftohet, pasi nëse e ndani të nxehtë ajo nuk mund të ndahet, pra duhet ta lini të ftohet plotësisht dhe më pas
ta ndani dhe ta shijoni. Si ju duket si recet, nëse ju pëlqen, për të më mbështetur, mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypjen tuaj në koment. Gjithashtu mos harroni të më thoni se si quhet në zonën tuaj dhe se si e gatuani ju në shtëpinë tuaj. Nëse keni dëshirë, mund ta ndani mënyrën tuaj të përgatitjes në koment, do ishte shumë kënaqësi për mua. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në recetën e radhës. Faleminderit.